nuk është puna vetëm të ideologjia, zotit Afaj, po qytetarët kanë gjuar kaj shumë premtime, kanë gjuar kaj shumë premtime nga kryetarët e bashkive ndër vite, sa janë lodhur dhe nuk kanë besim. Më falni, kanë dëgjuar për ujë 24 orë, kanë dëgjuar për shëndetësinë falas, kanë dëgjuar për... Dëgjuar për tramin, realizimin e tramit, e tjere, tjere, janë shumë. Ne jemi këtu, ka shumë më tepër se kaq. Premtime kanë dëgjuar. Në fushat hyet me premtime, sepse po nuk patë premtime do thot rrinë në shtëpi mos dilë si kandidat. Jo, jo, premtime utopike, premtime që mund të realizohen, jo për të marrë votën. Kjo është çështja. Më thoni, nga nisemi ju që është utopike. Jo, nuk u nisa në tërësi e kisha. Përgjithsi, jo premtime utopike, nuk ju referova rastit konkret. Shikoni, unë kesh bëra pyetje si e shihni ju sa të realizueshëm apo sa populiste të flisni dhe si qytetari i Tiranës. Ja t'ju them unë juve, ka një premtim në 2015-ën të zotit Veliaj që tha asnjë lopat beton në Tiranë. Unë atëherë, zonja Kuko, mund ta mbaj më mirë, kam qenë kandidat. Po do flasim edhe për premtimet e zotit Veliaj, po. Dhe unë kam thënë që ndërtimet në Tiranë nuk duhet ndërpriten. Tirana ka nevojë për ndërtime të reja. Ndërtimet kanë karakter riciklus, pra ndërtimi riciklon vetveten. Këto kanë qenë qëndrimet e mia, këto kanë qenë qëndrimet e zotit Velia. Zoti Velia sot ka dhënë shumë leje ndërtimi, vende absolutisht të domosdoshme, në shumë vende ka për mua janë spekulime dhe unë po flas mendimin tim pa hyrë. Do flasim edhe për premtimet e zotit Velia. Fillimisht një koment ju, zonja Kuko. A mund të ishte premtim i mbajtur uj? Patjetër që mund të ishte premtim. Zoti Tafaj, lutem.